Libri, TGS-më je për zgjedhur dhe jo i dënuar. Hyrja, duke shkruar një libër përmes të cilit para së gjithash propozohet të flitet një kategori e njerëzish, prindër, rini, punëtor, e tjerë. Shumë vetë më të thonë, ky libër nuk është për mua. Libri të sëmurëve pra, është për të gjithë, edhe për më të shëndoshët, sepse kush është shëndosh sot, nuk të thotë që do t'jetë nesër. Mbi të gjitha, ky shkrim është e nevojshëm për ata që kanë të bëjnë me të sëmurët, të cilët nuk mungojnë në për familje, së paku ndonjëherë. Titulli ti që je i sëmurët je i përzgjedhur dhe jo i dënuar, thotë shumë, dhe ka si qëllim që ta nxitë dhe ta ndihmoj të sëmurin, derisa ta vlerësoj dhe ta pranoj vullnetin e Zotit. Bazi këtij pranimi janë tri virtyte themelore: feja, shpresa dhe dashuria. Feja është mjeti pa diskutueshëm dhe më efikasi për të zbuluar dhe për ta gjetur sërish paqen dhe qetësinë e brendshme. Shpresa, e mbështetur nga feja, qënë në të kuptuarit gjithë një e më shumë në brendësi të vlerës shpirtërore, që të dim të braktisim në vullnetin e hyjit dhe mjeti i sigur t'i pushtetit. Dashuria e vërtet është dhurimi i dhimbjes dhe dhurimi i jetës. Ky është shpërthimi i dashurisë e vërtet. Kjo është pika më e lartë. Kjo është jeta. Pata vizituar poliklinikën e madhe të Pavis, sa shumë të sëmurë kishte në për e parte. Në dalje, pash një shesh të populluar, e gjithë turma njerëzve ishte në pritje të orarit të hyrjes, që t'i vizitorin të sëmurët. Në botë ka shumë spitale, klinika, shtëpi shëndeti dhe ambulator. Edhe në për shtëpi ka shumë të sëmurë që janë të shtrirë në shtratë, ose janë në karige me rota. Edhe në për rrugët e zhurmshme të qytetit, ka shumë. Edhe pse shkojnë andeje këndeje që janë të sëmurë, ndoshta të pashërueshëm, dhe janë të detyruar të dalin nga shtëpia për të kryer disa punë. Të gjitha këto, trupa njerëzore, edhe pse nga jashtë nuk e paraqesin, kanë ndonjë shqetësim, të vogël apo të madh, kronik apo jo kronik. Ky është fati i secilit dhe i secilit të vdekshëm. Ka një trup që përmban shumë njerëzimin. Bëra një vizitë. Ju zonjosh, si jeni? Mirë, për kundrazi, shumë mirë. Si mund ta thoni këtë, duke pasur ndërtuar një këmbë me të këqija? I keni këmbët të paralizuara dhe keni nevojë për dy shkupin, baterica, për televizor. E di që keni edhe disa prakë në trup, që ua ka shkaktuar pajisja ortopedike që mbani në trup prej kohësh. Duhet të thoni jam si zakonisht dhe po e shtyj jetën. Jo, jo, jam shumë mirë, jam e lumtur, nuk dua gjë tjetër. Kush mund të jetë më lumtur se unë? E, ju e dëshironi knarësinë tuaj dhe e dëshmoni me posheshen tuaj të vazhdueshme. Po dhimbja keni. Paqja dhe gëzimi që i kam në zemër nuk më lën ti ndjej shumë dhimbje dhe mia. Më të gjonë, më kujtohet kur i thosha disa kohë më parë një meshtari që vinte disa herë në shtëpinë time për të më punguar. Tani, nuk më është më ashtu, por jam shumë e kënaqur. Ka mësuar të ngas makinën dhe çdo ditë shkoj dhe marr kundimin, sepse nuk mund të shkoj vetë në kish. Po më vjen mirë. Mirë që jeni lumtur, po ta lutem zonjën e bekuar që t'ju shëroj. Jo, e nderuar, mos thoni kështu. Nuk dua që t'shërohem. Nëse do t'shërohem, do ta humbas lumturinë time. Jezusi më do fort, dhe unë mi ofroj shqetësimet, dhe ja kushtoj ato për kthimin e mëkatarve. Ndjehem e lumtur. Shpesh me jepi rasti të shkoj në spitale. Meshtari duke hyrë në një rapart, mund të ofrohet lehtësisht të sëmurëve.
dhe të thot ndonjë fjalë të mirë. U gjetë aty për para një zonje dhe i thash, aty a jap bekimin e shejt, sepse mendoj se keni nevojë me dhe vërtet. Kam shumë dëshirë. Cila është sëmundja juaj? Një sëmundje e çuditshme. Shumë kohë më përpara, ka vite që e kam, ma prenë këmbën e djathtë. E keqja nuk ishte hequr, kështu që më pas, ma prenë krejtësisht edhe këmbën e majtë. Me që kjo sëmundje e çuditshme gotet qymtyrat, me kalimin e kohës, ma prenë edhe dorën e majtë. Tani për tani, është në gjendje të mirë vetëm krahu i djathtë. Dhe falenderoj Zotin, sepse me këtë dorë mund të bëj ndonjë gjë. Ju kërkoj që të mos lejoni që duajtjet tuaja të shkojnë kot. Jo, nuk e lej të shkoj kot. Ja ofroj Jezusit për shpëtimin e shpirtrave. Dhe falenderoj atë, sepse përmes kryqit me e forcë, guxim dhe shumë qetësi në shpirt. Duke vizituar shumë të sëmurë, gjendet ndonjë që të prek më shumë në zemër. Ishte mbrëmje, dhe më shoqëruan në njërën për i dhomave të spitalit. Ishin gjashtë të pranishëm. Shikimi i parë më goditi. Kur s'kisha parë më përpara, me gjë të tjellë. Aparatura, më shkëri prej qeliku dhe një grua brenda saj. Aparatura ishte ngjashur me një kafaz. Trupi i pacientes shtrihej brenda saj. Vetëm koka ishte jashtë. E shikova fytyrën asaj gruaje. Ishte shëndoshtë e faqekuqe, me një shikim të ëmbël. Zonjo, sa vjeç jeni? 32. Prej sa kohësh jeni shtruar në spital? Prej 12 vitesh. U sëmura 2 vite pasi që u martova. 12 vite që jeni në këtë gjendje? E, po, u bë vullnet i hyjit. I ofroj çdo ditë vuajtjen time. Jeni me të vërtet e qetë? Zoti ma jep ndihmën e ti dhe unë jam e qetë. Pranë i qëndron te burri i saj dhe infirmierja. Ma shpjegoni funksionin e kësaj aparature. Zonja nuk mund të marrë frymë dhe marr frymë në mënyrë artificiale. Aparatura funksionon me energji elektrike. Por nëse i ken dritat, automatikisht i ngullon zilja e alarmit dhe me njëherë shkon një infirmier i cili e bën aparaturën të funksionoj duke përdorë duart e ti. Nëse nuk i bëhet kjo, me njëherë mungon frymarrja dhe ajo vdes. Thosha me vete, sa fatkeqësi që ka jeta, mirë që ka Zotin në ndihmon, lumë shpirtra që kanë fe. Gripi përhapi me shpejtësi dhe ishte mesi dimrit, por nuk ishte një formë rëndë, një temperaturë vazhdueshme, pak shqetësime të grykve dhe një javë pushim në shtëpi, i mbuluar mirë në të ngrohtë. Një djalë, si shumë të tjerë, e kishte zënë gripi. Me që ishte mësuar të ishte mirë, kishte filluar të humbte durimin. Nuk mundem më, që prej 4 ditësh jam në shtrat dhe po pëlcas. Pikërisht tani duhet të sëmurshëm, pikërisht nesër që është loja futbollit dhe unë nuk do të mund të shkoj dhe shau. Biri, i tha ema, duhet të kemi durim në jetë. Mos u zemra, por më mirë thuaj. Durim, u bëft vullneti Zotit. Po çfarë Zoti, Zoti, është fati që të përmbjek dhe shau sërish. Në një shtëpi të thjesht, u zhvillua për diskutim. A ke dëgjuar në që, çfarë ka thënë doktori? Dhe të qëndrosh për një muaj me këmbën e lidhur me karike. Kjo është dhurata që të ka bërë hyjit, që ti i lutesh. Këtë drejt burim, Zoti nuk është dashur të më trajtoj kështu. Shumë me ishte rozare dhe më pas të më bëj që të rëzohëm dhe të hyjë këmbën. Nëse hyjë i vazhdojnë të më trajtoj kështu, do të bëj si ti. Nuk do të shkoj në kishë, as tek për të rritë dhe as nuk do të lutem.